Keshpërdorimet me rezervat shtetërore është një nga skandalet korruptive që cenojnë, jo veç rezervat, por edhe integritetin e përgjithshëm të institucioneve publike, ka vlerësuar Partia Demokratike e Kosovës. Në një konferencë për media, deputetja kësaj partie Eliza Hoxha ka thënë se afera e re e përgjimeve që dëshmon vjedhjen e qeverisë në rezervat shtetërore është hajni e paprecedent që e ka instaluar pikërisht qeveria Albin Kurtit. Hoxha u bëri ftesë organeve të drejtësisë që të marrin masa të menjëhershme, për siç tha aferën korruptive në qendër të së cilës qëndron ministrja Rozeta Hajdari. Tashmë është bërë qartë se Rozeta Hajdari ka kryer keqpërdorim dhe abuzim me detyrën e saj zyrtare, duke kontraktuar mallra dhe duke i paguar të njëjta pa i pranuar ato. Përgjimet dëshmojnë për negociata me palë të treta, për kompani fiktive e për gjirologari fiktive. Mbi të gjitha, për pagesën e vaj, i cili nuk ka rritur ende në Kosovë tash e soku. Ajo tha se përgjimet e publikuara nga media dëshmojnë për negociatat e qeverisë Albin Kurtit me palë të treta, për kompani fiktive me llogari bankare fiktive dhe mbi të gjitha për pagesën e vajit i cili nuk ka rritur kur në Kosovë. Ndërkohë deputetja PDK-s ka folur edhe për revokimin e licencës së mediumit Klan Kosova nga Minti. Mbyllja arbitrare e një mediumi, që nxiti reagime të shumta vendore dhe ndërkombëtare, jo vetëm që nuk mund të arsyetohet, por përbën një kërcënim të hapur për sistemin e vlerave demokratike dhe në fakt është i papranueshëm. Hoxha Matej ka thënë se për Partinë Demokratike zgjedhjet janë të pashmangshme dhe duhet të ndodhin sa më parë në mënyrë që Kosova të rikthehet në profilin e saj si një shtet i ri e plot shpresë.